Ka qenë ai person? Pse për këte askush s'e ka pyetur policinë dhe prokurorinë dhe edhe Sveçlin? Pse për këte s'e kanë Po pyetur? qysh më të marrë gishtat kur ti se kon aty? Hajde këtu, këto janë ato hetime që bohen. Uh, as policia s'po thotë që ato janë tujat, ato po thonë që ato janë gjetë në pronën tuaj, s'po thonë që janë tujat. As policia s'po e thotë kështu. O navodima policije da su po dojavi Që pas lajmërimit kanë shkuar saksisht okay. me centimetra në vendin. Pra i ka lajmëruar personi i caktuar. Që është më atë person që e ka bërë këtë lajmërim? Nëse është marrë deklarat nga ai, pitat na koji način on zna da se nëse është marrë në pyetje si dhe në ç'mënyrë ai di për këto gjëra. E, këto janë pyetje që duhet m'ja bo vetit, zoti Arsenjević, jo neve. Da li je umetnik. Ali to su, to trebate, ne, ja ne kažem da ja vama postavljam. Unë nuk them që juve ua bëj këto pyetje. Okej. Arsenijević, a e, o, në rregull, pyetje. Ju keni patur komunikim, me sa e kam parë unë në të kaluarën, keni patur komunikim të ngushtë me përfaqësuesit diplomatik në Kosovë. Në këtë situatë, pas kësaj ngjarje, a keni marrë ndonjë komunikim, a jeni ankuar te dikush, a keni drejtuar një shembull, a keni kërkuar një lloj ndihmese te ndonjë nga ambasadorët dhe çfarë ju kanë thënë nëse e keni bërë një gjë të tillë? Pre svega time se bavi moj stranački tim. Para se gjithash me këtë merret ekipi i partisë sime. Meni možete da primetite da ja nisam spavao Ju ndoshta e mund të me vëreni që od juče ujutro. s'kam fjetur që nga dje në mëngjes fare. E shka me të bo? Da sam za Shta As na s'kishëm fjetë, zoti Arsenjević, në vend tonin. Vetëm pak, vetëm pak, gash, gash, le ta thot. Da kaže. Po. moje, ne pričajte iz perspektive Mos flitin nga perspektiva e prokurorit, por nevinog nga perspektiva e një personi të pafajshëm që duhet t'i dëshmohet faji e jo pafajësia. Arsenijević më bëri përshtypje Arsenijević, një gjë më herët kur e thatë, kur thatë që dyshoni edhe te lista sërbe edhe te Radoiçiqi, shembull. Cili do të ishte interesi i tyre për t'ju vendosur juve në një pozicion të tillë? Pse mendoni që do t'ju sulmonin në një formë të tillë që t'ua vendosnin atë arsenal armësh në një pronë tuajën edhe cili do të ishte efekti eventual që do të mbërrije? Ai arsenal në oružanje. Pre svega efekat ne Para samo se gjithash efekti. Apsolutno sve političke oponente. Pra jo vetëm ata, por të gjithë oponentët politik, sepse në zgjedhjet e fundit jemi treguar se një parti e fuqishme serbe dhe mund të ketë dyshim edhe në partitë e tjera, edhe në zotin Rashiq, që t'i hapet hapësirë më shumë, dhe edhe listet serbe, që unë mos të marrë vendet caktuara si parti. Pra të gjithë mund të jenë në lojë. Ne kemi fituar 8.5% dhe në zgjedhjet lokale do të presim të kemi rezultate akoma më të mira. Po. Si që Beogradi e ka lista srpska, edhe Prishtina e ka Rashiqin, do të pajtoheshit me këtë besoj. Jo, nuk është e njëjta. Lista sërbe funksionon në Kosovë, ndërkohë që dirigjohet nga pushteti i një shteti tjetër. Ndërkohë që Rashiqi funksionon në Kosovë dhe i referohet Republikës Kosovës, pra është diçka interne e brendshme. Po pra dallimi është se listë Kada diriguje neko drugi iz druge, mislim, Dirigjon dikush tjetër, madje nga bashkësia tjetër, komuniteti tjetër. Po- Për çka bëhet fjalë? Pra, çka Po ai e duhet të hedh ndodhë kur poshtë, të dirigjon ai e dikush? hedh poshtë atë mundësi që dirigjohet nga Kurti. Rashiqi vet në shumë momente është kundër. Ka qëndrim oponence me zotin Kurti. A ka mundësi ta po. sqaroj një paraprakisht po. me zotin Arsenijević? Po, do të kthehem. Që të krijojna kuptim po. në këto çka po bisedohet. Në rregull, vetëm pak. Arsenijević, okej. Shkojmë me Blerim Gashin, Blerimi ka një ndërhyrje tjetër. Po shpresoj që nga regjia le të ma bëjnë me dije që është në rregull gjithçka me përkthim edhe është duke shkuar në rregull. Faleminderit shumë. Zoti Trashiq, kurrë në histori, ai s'ka bashkëpunu vetëm me zotin Kurti, nuk i nënshtrohet e ka kryeministër me marrëveshje politike dhe ka ma shumë vota, prandaj është ma legjitim për përfaqësimin e politik të komunitetit sërb në Kosovë, se zotnia që po ja konteston. Zoti Rashiq s'i ka pas 50 terrorista, s'ka dosh me bo inkursion në Kosovë, edhe s'i ka pas ma shumë se 5 milion armatim me xhipa e me tromblona e me të tjera që i ka pas Radoiçiqi i Listës Sërbe. Mu do ta kisha pyetur jo vetëm në aspektin retorik, sepse e kam të qartë. A e ki të qartë, zoti Arsenijević, që ky refuzimi yti me ardhë mu ballafaqu. Këto emërtime që ja jep të paqena, jo faktike, nuk çojnë kërkun, jo politikisht po se po, nuk çojnë kërkun, çojnë dështim, çojnë humnerë, sipas mendimit tem. Po në edhe në aspektin, në aspektin e vërtetësimit të asaj çka ju po pretendoni, e që është shtirë, sepse po tingëlloni bashkë si ata kriminelët që shkojnë në burg për vrasje, e kur i pysin ata inmates, ata të burgosurit, natyrisht që e kam e thonë, jo valla s'kam faj une, unë kanë shti pa drejt. A e ki gjetë një të burgosur politik, a e din ti, se unë s'di që thot, po valla, më kanë gjetë e kom vra, më kanë shti në burg me merit. Krejt thujnë s'kam faj, po ma kanë bo qështu me hile, se unë e boll burrë i mirë jam. Prandaj të lutem, a din, prapë po them, ne smatrajte nam glupim jer nismo nit se trudi. Politički zatvorenici su bili... Pa çfarë? Të burgosur Po si je ti burgosur politik, zoti Arsenijević? Gashi se nuk jeni me përkthim. Su bili šta? Po s'ka të burgosur politik në Kosovë, mos u ban patetik. Mos e nuk zën besë, as vetja jote nuk zën besë, çka po thu. Burgosur politik. Ti ki parti politike të regjistrume, ki marrë pjesë në zgjedhje, ki ardhë në studio në kryeqytet këtu, problemin e ki që s'e njeh realitetin. E do këtë Rashiqi i nënshtrum të Kurti. Qysh ai tjetër herë ko Slobodan Petroviqi e të tjerë e të tjerë. Pranoje, po normal që jam bo nervoz, edhe do të bona nervoz, se po mundohesh me gënjy. Vetëm pak, Gash, Gash, e dëgjojmë Arsenijeviqin, urdhëro. Urdhëro Arsenijeviq. Smirite se malo, smirite se. Ja nisam iznerviran. Nemoj da lažeš, ja neću da se nerviram. Nemoj da se nervirate, smirite. Nemoj da lažeš, ja neću da se nerviram. Pričaj kao ljudsko biće ako možeš. Okej, e dëgjojmë, e dëgjojmë. Njerëzore, nëse Sad ćemo pre svega, ja sam rekao da Para se gjithash, unë thash meni kroz glavu sve prolazi. që në kokë më ka kaluar gjithçka dhe u them Pričamo o izborima, izbori jesu bili Nëse flasim për zgjedhjet, kanë qenë shumë të vështira, kanë ardhur miliona su takođe do edhe nga Serbia, kod Rašića, kanë ardhur miliona edhe tek Rashiqi, kako se zvaše, iz Nemačke ove nevladne organizacije. nga një organizatë jo qeveritare nga Gjermania, kanë ardhur miliona që i ka Mi smo se borili bez jedne përdor ministria dhe ne kemi luftuar themi pa asnjë cent. 8 glasova Kemi pas manjinskih zajednica. edhe votat e komuniteteve jo shumicë. Desile su se greške i kod nas, mi imamo 14 takvih glasova. Ka pasur gabime edhe tek ne, kemi pasur 14 votat e tilla Mi nekako imamo veći legitimitet. dhe megjithatë ne kemi më shumë legitimitet për përfaqësim të komunitetit serb. Nismo ušli, najbolje bi bilo da smo i mi ušli u parlament. Kishte qenë më së miri edhe ne të ishim në parlament dhe nga parlamenti të mbrojmë të drejtat e komunitetit tonë. Imamo svoj stav da se ne ćuti kao što Natyrisht e kemi qëndrimin tonë budemo. që të mos heshtet, Da predstavljamo građane svi, sve të građane. prezantojmë To je to. qytetarët. Ja nisam libio da ni probleme Albanaca koji su imali da Unë nuk kam nguruar të paraqes as problemet e shqiptarëve dhe në nevojë do të thotë paraqitjen e problemeve të mbroj edhe ata. Po veç po duket që s'ke Da, nguruar edhe me ali- ble tromblona edhe granata. Ashtu faktet tregojnë në shtallën tone. Tash a janë tuat, a s'janë tuat, ti edhe po ik, mos më ardh me vërtetu. Këtu është problemi, se po tingëlloni patetik. Opa, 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 opa. Opa, pra. Prandaj duhet të vish edhe të dorëzohesh te organet e rendit me krejt garancionet e bashkësisë ndërkombëtare që s'do të bëhet padrejt. Po jo pi komoditetit Serbisë. Ma i sigurt je te Radojçiqi atje në Serbi, duke akuzuar në mënyrë paradoksale, në mënyrë paradoksale që kanë dashtë edhe Lista Sërbe, atje Radojçiqi edhe, edhe kfjell edhe vran, se sa këtu në Republikën Demokratike, ku edhe në qët studio që pe nënçmon, ke ardhë edhe ke nxjerr flamurin sërb. Në qët studio ku edhe unë kam qenë prezent. Kaq drejtat po të shkelen, zoti Arsenijević. Kaq paranoja ki. Prandaj del patetik edhe del i rrejshëm. Po ajo është puna jotja. Koliko vam je, koliko vam je, koliko vam teško pada ta srpska zastava? Nuk e di sa rëndë vjen ky flamuri serb. S'është e vërtet. So ish, pe keqpërdoron studion. Svi vaši gostovanja malo, malo pada. Po qashtu është e vërtet. Jo, mu, mu, mu shumë ma pak më pengon flamuri sërb, se sa që të pengon ty Republika e Kosovës edhe realiteti këtu. Prandaj, mue, s'më kanë gjetë në Rashkë, të mshefun n'ahër, tromblona, po të kanë gjetë në shpi tane, në oborr tanin, gjetun tromblona dhe edhe bomba, granata, a knena, shivet edhe së paku dyshohet që është evidente që mbrapa petkut politik se kaq pe përdor dhe kaq po mujna me të lexu pe përdor e, faktin që ti nuk pritesh me bojt flamurin e, e Rusisë. Fakti që je taku me përfaqësues amerikan ish përfaqësues tash Hovinjerin Escobarin nuk të nuk të nuk të përjashton që ke me mojt flamurin sërb. Gash, vetëm pak, një gjë. Çudi jo me mojt.